Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Kjo erës populore njët si pluri magjik, por ja persona që nuk duhet ta përdorin dhe problemet që s'jellë. Suplemente dhe erësat me veti shëruese janë bërë pjesë dhe përdiqë më rrisë por është e nevojshme të ndiqen u dhëzdimet për dozën e durë si dhe efektin negativ në së mundje të caktuara. Një nga më të njora në listën e plurave magjik është kurkuma ose ndryshe turmeriku. Shafrani i indis ka aftëstin të rris aktivitetin e fshikëzës të thëmëzit në mënyrë që të ndzirë gurët në kanalet biljare gjë që mund të jetë rezikshme. Rekomandohet vetëm për ata që nuk kanë gurë në tëmth, sepse mund të parendaloj formimin e tyre. Për ata që kanë gurë në tëmth, nuk rekomandohet. Po ashtu, gratë shtatë zënat duhet që të konsultohen me mjekun për para përdërimit. Studiues ditë thonë se është e rëndëstishme të raportohen efektet ansore kur meren preparate naturale si a i përshkruar në revistën Amerikane për raportet e rasteve mjekësore. Për sa i përket, dozës të kurkumës të suplement nuk ka një pajtu e shmëri të plot me smjekëve, më shpesh mi dis 500 dhe 1500 mg në dit për 3 muaj, rekomandohet për osteoartritin, dhe për shembul për lëkurën e tha dhe të kruar 500 mg 3 herë në dit për 2 muaj. Turmeriku ka shumë pak efektet të tjera ansore të njohura dhe ato që eksistojnë një shumë më të ralla dhe përgjistisht të lehta. Në gjdo rast të veçant, konsultimi me një mjek është mës dhe i nevojshëm. Shafrani i indis, kujdes nga efektet e ti ansore i bën mirë mëlqis, stomakut, kockave dhe një kohës tishtë ndalon edhe së mundje si alëzhajmer dhe tumore. A është kurkuma apo turmeriku në të vërtet për bërsti i një të ardhme për ata të cilët duan që të jetojnë mirë? A të herë, këtu ne do t'ju tregojmë se turmeriku njëhet të rreth 80 të specie të njohura të kurkumës dhe prej pak vitesh përdorimi tyre është rritur ndjeshëm. Kultivohet në pjesën më të madhe të zonave tropikale, pjesa më e rëndëstishme është rënja që mban të gjitha substancat më të rëndëstishme të bimës. Vetit më të njohura dhe të provuara janë ato të prodhimi të lëngjeve që sekretohen nga mëlqia ndaj turmeriku kontribon në eliminimin e shtimit të kolesterolit duke lehtësuar të tretin e vakteve të rënda dhe me i ndyrna. Munde që të kuroj edhe alëzhajmerin. Kurkumaja ose turmeriku nuk ka vetën veti antioksidante por edhe antiinflamatore dhe antivirale dhe shume përdorshme edhe për mos tretjen apo fryërjen e barkut nga gazdrat. Gjithashtu mund të jetë dobishme dhe në trajtimin e një numri të pa fund së mundjes të si alzheimer, artriti dhe tipe të ndryshme së mundjes të këqia si a i zorës të trash, pankreasit, gjirit dhe të mushkrive. Njete edhe si shafran një ndisë, edhe në guzhin pjesta e përdorshme është rënja, e cila përdoret për përgatitjen e salsave të ndryshme. Për shkak të aftësive që ka dhe t'ju jap një ngjyrë të verdhë ushqimeve, kurkuma njihet edhe si shafran i ndis nga aroma, shija pikante dhe e fortë që të kujton xhenxhefilin. Dozat e këshillueshme Si pas ekspertove, doza e këshiluar gjatë ditës është 1.5% deri në 3 gram në form pluhuri. Për arsye mjekësore sidomos në lidhe me mëlqin, mundet që të meret edhe në form qaj, përveç përfitimeve të përmëndura turmeriku ndihmon edhe në regullimin e qarkullimit të gjakut, por ka edhe shumë efekte ansore nëse meret në doza të nevojshme dhe më tepër efektet ansore, për të mbaj të rëmënd, dërë efektet ansore të të rëmërikut janë shfaqa e shqetëstimeve gastrointestinale të vjela dhe diare, njërzit të cilët vuajnë nga gurët në tëmë ose problemet të tjera, është më mirë që të mos e përdorin. Gjithashtu, i njëti diskutim është edhe për ata të cilët Ndjekin terapi me baz antikoagulantësh pas të mundet që të shtoj rezikun e gjakderdjes. Turmeriku antistres, antibakterial në gjëndje që të ndihmoj organismin për të konstatuar bakteret e jasht me dhe antioksidanti fuqishëm për të luftuar radikalet e lira që janë një ndërshkaqet kryesore të plakjes dhe që sigurisht Turmeriku luan në rolin e ti, por një nga efektet më të mira të turmerikut janë ato kunder ankti dhe stresi dhe kunder psorjazave dhe së mundjeve të lukurës po ashtu. Kurkuma ose turmeriku nuk kanë vetën veti antioksidante, por edhe antiinflamatore dhe një kohës antivirale është shumë e përdorshme për monstretjen apo për fryërien e barkut dhe gazdrat. Gjithashtu mund të jetë dobishme edhe në trajtimi në një numri të pafund së mundjesh si alexajmi, artriti e tipe të ndryshme të moresh nga i izdorës të trash, pankreasit, të morit të gjirit dhe të moshkrive. Ndërko, kërkimet vazhdojnë. Tërmeri ku i një orë edhe si shafrani i disë është një erës mjaftë të fuqishme. Nëse marim një sasti të gjaku tuaj dhe ekspozojmë dajmë një kimikati oksidues, studuesit munden që të përcaktojnë shkallën e dëmi që i ka shkaktuar adënës tuaj me anë të teknologjisë të stofistikuar e cila i lejona ta që të logaritin numrin e shkëputjeve në zinë gjiri në ADN-ës, nëse do të konsumonit një sasi të vogël të meriku njëherë në ditë për një javë reshtë dhe më pas të bëni të njëjtë gjë një me gjakun tuaj duke ekspozuar ndaj të njëjtave radikalit të lira, do të vini re se vetëm nga ajo sasi e vogël të meriku do të ishte përgjysmuar numri që lisave të dëmtuara të adënës. Nuk bëhet fjalë për një përzirje të, të turmerikut me gjakun, por për konsumimin e erzës dhe matin e efekteve që ajo ka në gjakun tuaj. Kurkuma nuk është në një suplement i shtrejnë, është pikërisht e erza që mund të ablini në gjdo ushqimore, madje dhe në dozda mjaftë të vogla, rrët një qerek luge, qaj me turmerik dozat e turmerikut të cilat tashmë janë përdorë në studimet të ndryshme, shkojnë nga më pak se një e gjasht të mbëdhjeta një lugë e qaj, deri në pëthuaj po se dy lugë gjele në dit. Edhe me dozat e më dha janë raportuar shumë pak efekte ansore. Ne nuk e dim se qfar efekti mund të ketë përdorimi i dozave të larta në periuda afa gjata. Por sa është kjo dozë? Edhepse djeta tradicionale indiane mund të përfshirë deri në një luk qaj tërmerik në dit, konsumimi mesatar në indi është aferstisht një qerek luk e qaj në dit. është një përbërës naturor kunder dhimbjeve mund të jundihmoj dhe përonin nga pesha, kur kuma përdoret për vitesh për të trajtuar depresionin, ka veti antiinflamatorë dhe ndalon të gjitha format e artritit, ndihmon në trajtimin e psoriazës dhe problemeve të tjera të lëkurës. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!